Ndërkohë ish ministrja e punëve të jashtme Meliza Haradinaj përmes një postimi në platformën X të shprehu se sot ishte një fitore e madhe për Rusinë e Serbinë për faktin se Kosova u bë pjesë e Këshillit të Evropës. Ndër të tjera ajo shtoi se Rusia ka ndikuar në antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës dhe ky ndikim rus është më i madh se vendosmëria e Perëndimit për të ndihmuar Kosovën. Do të ndrojmë tani temë, do të flasim për presidentën e vendit Vjosa Osmani, për cilën sot ishte ditë e veçantë. 17 maj është